Një ditë pas padisë së Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes Territorit lidhur me pallatin në qendër të Gjirokastrës, kryetari i bashkisë Flamur Bime tha se ishte i hapur për të hetuar nga çdo akuzë dhe se në punën e tij ka zbatuar vetëm ligjin. Në lejen e pallatit 7-4 nuk ka asnjë shkelje. Çdo organ është i lirë të hetojë për këtë çështje. Unë kam zbatuar ligjin në punën time, tha Bime. Më në fund pra Inspektoriati i Mjedisit dhe i Kontrollit të Territorit me kërkesën time erdhi dhe në Gjirokastër. Kalzimi tregon se shteti ligjor funksionon. Me dokumenta, fakte, argumenta, ne do të vërtetojmë që kalzimi nuk qëndron. Ne jemi të hapur për të bashkëpunuar dhe në dispozicion të prokuroriste të gjithë organeve ligjzbatuese. Ne edhe në rastin konkret, por në gjithë udhëheqjen dhe qeverisjen dhe shërbimet në bashkinë e qytetit Gjirokastër, jemi udhëhequr nga ligji dhe vetëm nga ligji. I pyetur nëse do të rikandidoj për një tjetër mandat si kryebashkiak, jashtë kamerave Bime u tha gazetarve se ende nuk është momenti për të folur për këtë. Në fundjavë do të vi në Gjirokastër vetë kryeministri Rama dhe mund ta pyesni për këtë çështje. Nëse ai nuk ju jep përgjigje, atëherë do të flasun, tha Bime.